I'm gonna put this in a way so as not to offend or unnerve. There's a rumor going on. Mit Jason Zahn, CEO, IMF, Super Halon. Mirëshëmbëç, pak unë të dakinaj plazma me vete. Jo, nuk po konsumojnë produkte të servis. Sempre, sempre. Po i kemi ndru. Atëherë, në kësi jelë profilin e kësaj vajzë. Fjaka Pruthit, po është një notuese që tash ka dojë shumë e sukseshme në Kupën e Kosovës që është në bajt i ka fitu disa qmime, është vetëm 14 vjeqare, po e ka zgjedhë profesionin e vetë. Mujna me po adhe qëfar... Këse, qëfar medalje i ka fitu edhe Kupën e Kosovës e ka fitu? Medalje që janë gjitha në Kosovë, a i ka rarë asti flakës me konkuru jashtë a vendet? Po, konkuron edhe në Slovenije, ka marrë vendin e dytë më zgabofsha, i tregon ajo në storje, është edhe në Turqi edhe në plët vendet tjera. Hajë të shojmë. Ajo po bëhet gati. Kanë mbetur vetëm edhe pak minuta deri në fillimin e garës. Edhe pse e mësuar me gara, emocionet asnjëherë nuk mungojnë. Normal kom pak emocione, po mendoj që kom e thy rekordet që jëmë përgatit sonë. Dalina, jëmë shpejt mas flakës, me një herë mas flakës. Sot jemi do më në garë është Kupa e Kosovës, Kupa e Republikës Kosovës. Këtë garë kemi me qenë pjesëmarrëse dhe klubi i Notit në MAP. Kësha me vesu flaka Pruthin për këtë garë e cila ka me notu në kategorinë e kadeteve, në moshën 99-98, ku është e pa konkurencë me siguri që kam i marrë gjitha vendet e para, ka me notu në 3 disciplina, 50 metra stili lirë, 50 metra delfinë dhe 50 metra kroll, 50 metra shpinë në falë, këto disciplina cilat vesemi pregadit që shumë po për këtë garë. Flaka Pruthi ka 7 vite që ushtron Not dhe tashmë është një prej notueseve më të mira në Kosovë. Konkurenca është mjaft e fortë. Pas shumë garave, erdi radha e qmimeve që ajo i rëmbeu, janë të shumëta. Si fillim dijen shumë mirë dhe jam e knaqën me rezultatet që i bërë asod. Kom marë vendin e parë në 50 metra stili lirë, vendin e parë në 50 metra delfin dhe vendin e parë në 50 metra shpinë, po e fitova dhe Kupën e Kosovës në kategorinë e kadetëve. Dhe gjithashtu e theva rekordin e Kosovës në 50 metra delfin. Çmimet në Kupën e Republikës së Kosovës në Not ishin vetëm suksesi i fundit i flakës. Në shtëpinë e saj në vend të Orendive gjen me 10 medalje dhe kupa që e zbukurojnë këtë pjesë, se cila ka një histori në vete. Njën këto medaljet, njën 5 medalje që i kom fitu në Shkup, 3 vendet para edhe 2 vendet treta, është... Vitin e kalumë të Shkop, vendi i tretë. Si vjetë që ishëm në Turqi, vendi i tretë. 2 medalje në kampionatin e fëmijëve në Shqipëri. 1 medalje për 100 vjetore në pavarësisë në Shqipëni. Edhe vendi i dytë në Kranj, Sloveni. Edhe vendi i tretë në Kranj, Sloveni, në këtë vetë. Dikur pasioni i saj Noti tashmë është qëndruar në profesion. Unë menat kom fillu prej moshës 7 vjeqara. Kur kom qema e vogël shumë më ka pëlqy Noti, atër kom vazhdu edhe më marrë menat. Do sa në 2 milion anës, përsa më me dalë me shoqë, dalë ma pak, se kom angazhime tjera, kom shkollë, Not, kurs. Me këtë entuziazëm, natyrisht që ajo ka planet të mëdha për të ardhmen.
Kam dëshirë të shkoj deri në Olimpiadë, por nuk do ndalem, do vazhdoj. Për të arritur qëllimet e saj, natyrisht duhet shumë punë e ushtrime. Da kjo është vendi ku e kaloj shumicën e kohës gjatë ditës. Unë ushtroj dy herë në ditë, në mëngjes dhe në dreg. Përveç se ushtroj në klubin në mod me trajnerit Daolina Osmani, unë ushtroj edhe që është në Prishtinë, unë ushtroj edhe në Shqipëri me klubin të DSU nga profesor Shpëtim Hoxha. Garat e arshme që kome marrë pjesë, janë garat në Shkupë. Janë garat në Shqipëri që ma në tashme 45-7 orë në Tiranë, janë garat në Shkupë dhe vazhdojnë garat tjera. Garat tjera në ndërkombëtare. Interesante fakti që përkundër tyre kushteve jo optimale për ushtru flaka, ka arrit që të ketë suksese. Po, dhe ushtron dyherë në ditë çdo ditë, plus në vikende shkon në Tiranë ushtron. Kështu që po mendoj që ka më arrit qëllimin e saj. Uroj me shku në Olimpiada dhe medalë fituese. Si më linda, më linda ajo në Olimpiada, kampione botës. Në rregull, faleminderit Zana, do të vazhdojmë tutje me të ftuarit tan nga i peshkvia e Kosovës, vjen Imzot Don Lurgjergje, si dhe Maria Brandoci, e cila do na flet për ekspozitën e hartave gjeopolitike të kohës së Konstantinit, ku shikuesit shqiptar dhe kosovar për herë të parë do të kenë rastin të shohin.